Organizata për Siguri dhe Bashkëpunim në Europë operon në vendin tonë që prej 17 vitesh, që nga viti 1997, kur Shqipëria ishte nën pushtetin e bandave pas rënjes së skemave piramidale dhe bashkë me to dhe rënjes së shtetit. Një vëzhguese që zbarkoi në korat më të vështira për shqiptarët që pas rrëzimit të regjimit komunist. Ajo synon të ndihmoj vendet në tranzicion të rimëkëmben dhe të ecin të sigurta drejt aspiratave integruese. Ajo është një organizate fuqishme ndërkombëtare me 57 vende anëtare. OSB-i përfaqësohet në Shqipëri nga ambasadori Florian Rauning, I cili ka një karrierë që të magjep për nga larmia dhe guximi, dhe një pjesë më e madhe e saj dedikohet Shqipërisë. Ai është austriak dhe trashëgon nga familja e tij pasionin për vendin tonë, pasi familja e tij ka qenë një kontribuese e hershme promovimit të Shqipërisë dhe promotore albanologjisë në tërësi, përfshi të parën ekspozitë për Shqipërinë në Austri gjatë luftës së ftohtë. Shqipëria është një vend me plot emocione, që është bukur për njerëz që vijnë nga vende që nuk janë kaq të emocionuar. Je befasuar, pa ndoshta duhet të ulemi pak çakrat edhe emocionet, që kuptohet edhe në politikë. Për të ardhur në këtë konstatim, ai ka përshkruar një rrugë të gjatë në Shqipëri në detyrat e rëndësishme të OSBE-s dhe Austrisë si ambasador nga viti 2009 deri në 2013, kur u ngarkua dhe ambasador I organizatës në vendin tonë. Në verën e vitit 1990, Florian Rauning viziton për herë të parë Shqipërinë si fotograf. Në mbrëmjen e 1 dhe 2 korrikut, bëhet dëshmitar I përpjekjes së parë për kryengritjen ndaj regjimit totalitar. Pas kësaj ai u detyruar të lërë vendin duke marrë me vete një koleksion prej 700 fotografish që kishte bërë gjatë qëndrimit në Shqipëri. Në verën e vitit 1991 ai kthehet për një kurs veror të gjuhës shqipe. Zoti Rauning kualifikohet fituesi I projektit në edukimin qytetar në Budapest dhe në vjeshtën e vitit 1996 në Universitetin e Elbasanit bëhet lektor I filozofisë dhe historisë. Pas përjetimit të protestave popullore dhe anarkistë në mars të 1997, ai evakuohet nga porti Durrësit në 13 mars në një situatë dramatike. Vetëm pak javë më vonë në Shqipëri, ai pranon detyrën si vëzhgues afatgjat I OSBE Odirit. Në verën e vitit 1998, Florian Rauning caktohet shefi zyrës për bashkëpunim teknik në ambasadën austriake në Tiranë, pozicion që e mban për 2 vjet. Në verën e vitit 2000, ai punësohet në delegacionin e Komisionit Evropian në Tiranë për të ndjekur zbatimin e programit zhvillimit lokal. Në pranverën e vitit 2002, Zoti Rauning punësohet në Ministrinë e Jashtme të Austrisë në detyrën e shefit të sektorit të menaxhimit projekteve të zhvillimit për Shqipërinë, Maqedoninë dhe Kosovën. Motej ai kryen me sukses misionin diplomatik në Malin e Zi gjatë periudhës 2005-2009. Zoti Rauning emërohet ambasadori I Austrisë në Shqipëri në shtator të 2009-s. Në shtator të 2013-s emërohet ambasadori I OSBE-s në Shqipëri. Ndërkohë Florian Rauning është dhe një udhëtar pasionant që ka eksploruar në këmb pjesë të ndryshe të Alpeve dhe bregdetin e Shqipërisë. Bashkë me një mik të ngushtë shqiptar, ai ka ecur në këmb gjithë vijën bregdetare Vlorëve Lipoj. Ka përshkruar qindra kilometra si udhëtar në hapësirën gjeografike dhe politike të Shqipërisë për të mbërritur në një moment të jetë të vështirë, kur I duhej të mbante një qëndrim zyrtar për një dokument që rrodhi në media nga zyrat e tij dhe që ishte ngarkuar me akuza nga më të rëndat për të paktën prej 3 prej liderëve dominues të politikës shqiptare në kohën e tranzicionit, Edi Rama, Sali Berisha dhe Ilir Meta. Edi Rama, kryetari I Partisë Socialiste, kryetari I Bashkisë së Tiranës 2000-2011 dhe tani kryeministër. Është folur shumë në lidhje me dyshimet për përfitimin e një tarife për leje të ndërtimit me rreth 10-20% të vlerës së ndërtesave. Shumë I kujdesshëm për të operuar nëpërmjet personave të tretë. Ai ka mohuar vazhdimisht çdo përfshirje në korrupsion apo krime. Pasuria e tij përfitet të jetë rreth 200 milionë euro të investuara në kompani offshore përmes vllajit të tij Olsit në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Në vitin 2009, Berisha I ofroi medias një dosje voluminoze të lejeve të ndërtimit të dhëna nga Rama për disa figura kyçe të Partisë Socialiste dhe aleatëve, në kundërshtim me ligjin dhe shpesh duke u mohuar pronësinë pronarëve të lishëm. Berisha deklaronte se në total shuma e këtyre prapësive ishte rreth 750 milionë euro. Ilir Meta, kryetari I Lëvizjes Socialiste për Integrim, ish kryeministër dhe zëvendës kryeministër, aktualisht kryetari I Parlamentit. Interesa në ndërtim, turizëm, materialet e ndërtimit dhe energjetik. I dyshuar për lidhje dhe afera të forta me aktorë të mafias, kryesisht nga jugu I Shqipërisë. Ka zëra se urdhëroi të paktën 2 vrasje ndërsa ishte zëvendës kryeministër. Sali Berisha,
ka, thashe themet për hapura, rreth përfshirjes së familjes së tij në biznese dhe aktivitetet palishme. Rrjeti Ballkanik I gazetarisë investigative Birn publikoi një investim të zgjeruar mbi atë se si rrethi I ngushtë I Berishës kishte përfituar kontrata toke disa miliona eurose në bashkëpunim me Damir Fazlić, një biznesmen I përfolur nga Bosnjë-Hercegovina dhe mik I Berishës. Vendimi I Berishës për të transformuar një moçalishte të pavlerë në pasuri të patundshme kryesore në zonën e Porto Romanos ndihmoi familjen e tij dhe Fazlićin që të fitonin miliona euro. Argita Berisha, vajza e ish-kryeministrit, u akuzua më shumë se njëherë se ka vepruar si ndërmjetëse mes qeverisë shqiptare dhe investitorëve, duke I ngarkuar ata me shuma të konsiderueshme në kombim të favoreve për investitorët potencial. Shkëlzem Berisha, djali I ish-kryeministrit, ka qenë I akuzuar gjithashtu se shpesh ka përdorur emrin dhe influencën e babait për të bërë biznes, ka patur spekulime mbi rolin e tij në fabrikën e demontimit në Gërdec dhe trafikun e palishëm të armëve. Udhëtimi I gjatë në karrierën diplomatike që ishte konsoliduar në Shqipëri, tani kishte nevojë për pak reflektim. Rrjedhja e këtij raporti shkaktoi një tronditje të thellë në opinionin publik, pasi logoja e OSBE-s nuk ishte vënë ndonjëherë në dyshim. Dhe në këto kushte, duhej zbehur dhe përmbajtja për të cilën ambasadori gjeti këtë formë. Informacionin e pa autorizuar të qorientues të marë nga një material informues I brendshëm I prezencës OSBE-s, dëshiroj të shprej keq ardhjen ton që ky informacion u bë publik, pa autorizim të objekt I keq interpretimeve dhe manipulimeve politike. Lejomeni të shpjegoj qartë. Informacioni I botuar nuk përfaqëson as politikën OSBE-s apo pikpamjen tonë sirtare, as nuk përbën një vlerësim apo qikim dhe as nuk ka shërbyrë si bazë për raportet e tjera. Dëshiroj të përsëris se përmbledhja ishte thjesht një grumbullim informacioni nga raportimet të medias shqiptare të pretendimeve që qarkullonin në publik. Prezenca nuk e verifikoi informacionin e përdorur, pasi qëllimi I saj përmbledhje ishte pasqyrimi I pretendimeve dhe jo përcaktimi I të vërtetës. Prezenca shpreh keqardhjen për shqetësimin që ky informacion mund të ketë shkaktuar personave të përmendur në materialin informues. Për herë të parë OSBE pranon se nën logon e saj ka rrjedhur një dokument, por që nuk është informacioni përpunuar prej saj, se nuk shpreh gjykimin e saj dhe se nuk ka ndikuar në mendimin e saj, por se ka qenë thjesht një grumbullim I lajmeve të medias. Kryeministri shqiptar, I pyetur nga gazetari Sokol Balla, nuk shprehu indinjat për përmbajtjen e këtij dokumenti dhe as për faktin se ai ishte nën logon e OSBE-s, por trajtoi pikën fundore të çështjes, pra jo ujkun, por gjurmën. Kryeministër, OSBE bëri një mbrojtje të dobët rrjedhjes në shtyp të një paperi, që ta quajmë kështu, të një dokumenti të saj, duke e quajtur për përfshirjen dhe aferat kriminale, qoftuaja të Ilir Metës, Sali Berishës dhe gjithë tjerëve me radhë, duke thënë që këto në fakt janë faktet mbledhura nga shtypi. Siç me drejt kolegët e mi e kanë vënë re, disa nga kolegët e mi, në fakt shumë një pjesë e mirë e atyre fakteve traditura nuk kanë dalë ndonjëherë në shtyp. Keni një koment për temi këtë furtun të re që u krijua mediatikisht, politikisht dhe ndërkombëtarisht këtë ditë? Unë nuk dua të bëj koment lidhur me këtë, sepse si kryeministri I vendit mendoj që etikisht kjo është një çështje që ne kemi detyrimin ta diskutojmë, siç edhe kemi diskutuar me organizatën. Por ajo çka vlen thuhet është që roli I mediave që e publikuan atë dokument ka qenë skandalos. Se? Ka qenë absolutisht kriminal. Se OSBE-ja nuk mohoi ekzistencën. Po ta kishte mohuar? Sepse, për arsyen e thjesht, sepse e publikuan si raport konfidencial I OSBE-s. Pashu ishte? Jo. Dokument konfidencial? Jo.
Pastaj quaj raport, quaj non paper, quaj përgjegje. Jo. Të marrësh përsipër, të publikosh një dokument të asaj natyre, duke qenë fare qartë që ajo që shkruaj aty në masën ndërmuese ishte produkt I shtypit shqiptar dhe I gjithë tashë themeve shtypit shqiptar. Jo me kokën e OSB-s. Një minutë pra. Jo me logon e OSB-s. Ta mbaroj. Tjerët I kanë dëgjuar, mos më dëgjuar. Jo, kam dëgjuar, vetëm të marrësh përsipër që këtë ta quash raport konfidencial. Përderisa në dokument nuk shkruhet. Në rast se dokumenti do thoshte raport konfidencial, sepse dokumenta konfidencial e kanë të nënvizuar fjalën konfidenciale, është kriminale. Ashtu si kryeministri dhe ambasadori Florian Rauning e sheh problemin tek të tretët. Së fundi, dëshiroj të theksoj marrëdhëniet e shkëlqyera të prezencës me institucionet shqiptare, veçanërisht me kuvendin, qeverinë dhe partitë politike, si të hedh poshtë me forcë çdo përpjekje për të minuar këto marrëdhënie. Me përbuzje edhe me të thellu përcoll raporti OSB-s nga kryetari I kuvendit Ilir Meta. Jam I gatshëm të bashkëpunoj me OSB-n siç ka ndodhur në kaluarën për gjithçka serioze me cilën angazhohet OSB-ja. Sa I takon pastaj tash e themeve, mendoj që ka shumë njerëz që kanë kohë për të marrë me tash e themeve, unë jam një politikan që asnjëherë s'kam patur kohë. Ai takon Karagjoz Lëku të fjalë, ambasadori ka kërkuar falje. Mendoj se ja vlen të merrni me këtë. Ky raport paraqet një kolektor të ujrave të zeza që kanë qarkulluar si akuza kundër akuza shpifje trillime. Madje si shprehen ju vet, është thashë theme që nuk njohin kufit etik, moral dhe kohor, dhe që në tërsi janë bërë me gojë dhe me shkrim nga kundërshtarët e mi në mediat e tyre në kuadrin e një lufte politike. Por unë mendoj zoti ambasador se kur një zyrtar, cili do qoftë ai, rendit në një raport akuza thashë theme shpifje ndaj një personi, është në detyrimin e tij civil që në emër të pansisë së tij dhe zyrës që ai drejton, dinjitetit njerëzor të personit apo personave që përgjon, të pasqyrojë në raport kur ekzistojnë edhe përgjigjet, sqarimet, përgënjeshtrimet, hetimet apo vendimet e gjykatave të vendit dhe të huaja, të palës së akuzuar, të botuara, edhe ato në media. Ignorimi total I tyre siç bëni ju në raport, pavarësisht se kanë parë dhe ato dritën e diellit, më duhet të them se më së paku provon një anshmërinë ekstreme tuaj dhe indirekt ju bën palë me shpifsit. Kurse raportin e shëndron thjesht në një kolektor shpifjesh, falsifikimesh, thashë themesh, dokument disinformimi. Kryeministri Edi Rama në komentin e tij nuk dha asnjë shenjë lëkundje të raporteve të tij me OSB-n, jo për faktin se raporti rodhi, por as për atë që ai ekzistonte, qoftë edhe si një grumbullim krejt I pavlefshëm I disa rreshtave mediatik. A mundet që një organizatë ndërkombëtare serioze të shpenzojë energji dhe kohë për të grumbulluar material që as nuk I beson, as nuk I shfrytëzon dhe as nuk ndikohet prej tyre? Kryeministri Edi Rama gjithsesi I kishte shprehur me mjaft delikatesë dyshimet e tij për profilin e ulët të OSB-s, thënë në takimin e 10 dhjetorit 2014 organizuar nga OSB-ja me rastin e ditës ndërkombëtare për të drejtat e njerëzit. Ndërsa zbrëndshmi, më shumë se për arbitrazhin të I kaluar tani më nga koha mes të djathtëve dhe të majtëve, OSB-ja na është çmuar për çka vazhdon të na përcjellë si ekspertizë, si opinion, apo qovë dhe si këshill në përmjet një profili të saj që ndoshta është profili ullët në raport me tjerë partner të gjithëzëshëm të Shqipërisë, po është pa diskutim një profil plotësus dhe shumë I dobishëm. A ishte një shprehje qartë e këtij qëndrimi dhe refuzimi që Ministria e Jashtme I bën postit të ofruar nga OSB-ja në Vjenë që Shqipëria të drejtoj Komitetin Ekonomik Mjedisor, një ndër tre komitetet e kësaj organizate, për të cilën Komisioni I Jashtëm I Kuvendit foli ashpër dhe ftoi ministrin të jap shpjegime. Nga misioni jonë në OSBE, komiteti për cilin sot flasim është konsideruar më I parëndësishmi dhe më I padobishmi për rastin e Shqipërisë dhe flasim për dokument të shkruar. Mendimi im është që Shqipëria nuk përfaqësohet sa duhet në institucionet ndërkombëtare. Dhe fatkesish kam përshtype që një nga arsyet jeni dhe ju, të ndejoni. Drejtimi I Komitetit nga Shqipëria është refuzuar nga Ministri I Jashtëm.
kjo është jashtëzakonisht e rëndë, është e pakuptueshme arsyeja që kanë çuar ministrin në këtë refuzim, që do i jep në Shqipëri një peshë dhe rol shumë të madh në këtë moment zhvillimesh mëdha në Ukrainë, kur Serbia merr drejtimin e OSBE-s. Ministri nuk më ka konsultuar, por shqetësimet e OSBE-s unë i kam avancuar pranë ministrit dhe kam qenë e mendimit që Shqipëria mirë do të ishte ta mirëte këtë kryesim. Një refuzim i hapur në pritje për diçka më shumë. Në dhjetor të 2014-s, kryeministri Edi Rama, kur foli për një profil të ulët të OSBE-s, pranoi se roli i saj është i njëjtë me atë të një ure. OSBE-ja ka pasur qysh ngryeterës, ka edhe sot, besoj do ketë gjithnjë një barë jo të lehtë, që të kujton barën e urës, dhe nuk ka vend më të përshtatshëm, besoj, për të këmbyer dhe për të këmbyer se sa ç'është kjo urë në këmbët e cilës qëndrojnë liritë, vedrejtë dhe njerëzit që bota celebron sot, duke vlerësuar çfarë është arritur dhe duke u përpjekur të kuptojë se sa ka ende për të bërë. Por çfarë ka Shqipëria zyrtarisht ende për të bërë? Përjashtuar emrat OSBE në rolin e urës përcolli në raportin e saj vjetor gjithë shqetësimin e duhur se lufta kundër krimit nuk kishte prekur ende nivelet e larta zyrtare. Kjo çështje është më e gjerë se këto raste të veçanta, nga që ka pretendime të besueshme se zyrtar të lartë, si në të kaluarën dhe në të tashmen, janë përfshirë në sjellje jo të përshtatshme për pozitat e tyre. Kjo është një çështje që duket se do të nxisë diskutimin publik për ca kohë në të ardhmen. Sigurisht që do t'i shërbejë qeverisjes demokratike në Shqipëri, në rast se ky debat do të sjellë përpjekje konkrete për të paditur zyrtar të korruptuar, përfshirë anëtarët e parlamentit. Dhe konstatimet e një organizate si OSBE-ja që kryeministri e konsideron me profil të ulët, morën me njëherë mbështetje më 18 shtator nga ambasadori i Shtetit Bashkuara në OSBE dhe vetë delegacioni i Bashkimit Evropian. Eliminimi i korrupsionit dhe influencat kriminale mbi qeverinë është thelbësore për Shqipërinë në ndërtimin e një qeverisje të mirë dhe institucione demokratike. Rruga më e mirë për këtë është kryerja sistematike reformave kushtetuese dhe legjislative për të parandaluar përfshirjen e kandidatëve që kanë influencë kriminale në fletën e votimit. Lufta kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, duke përfshirë mesin e zyrtarëve të nivelit të lartë, duhet të mbetet si një prioritet i lartë. Ne mirëpresim ndihmën e prezencës së OSBE-s, autoriteteve shqiptare në këtë zonë dhe të inkurajojë vazhdimin e saj. Dhe OSBE është e blinduar me këtë mbështetje dhe me këto deklarata, të cilat kur pasohen me emra në raporte konfidenciale, thuhet se nuk përfaqësojnë gjykimin dhe vlerësimin e ndërkombëtarëve, ndërsa kur formulohen në terma të përgjithshëm, përfaqësojnë linjën zyrtare. Dhe kret si padashje edhe qeverisë shqiptare, vetëm një ditë pas publikimit të këtyre qëndrimeve, i rrjedh një shkresë në media ku kërkohet rishikimi i mandatit të OSBE-s, që në fakt rishikohet çdo vit në dhjetor, por shkresa fliste hapur për një tkurje të misionit. Zhvillimet pozitive të demokracisë shqiptare, rritja e rolit dhe profilit të Shqipërisë në rajon dhe më gjerë, antarësimi në NATO dhe marrja e statusit të vendit kandidat në Bashkimin Evropian kanë sjellë një ndryshim rrënjësor në marrëdhëniet tona me OSBE-n. Në këtë këndvështrim, zhvillimet në Shqipëri do të justifikonin ndryshimin e mandatit të OSBE-s në vendin tonë dhe tkurjen e saj në disa fusha përparësore. Ministri i Jashtëm shqiptar Ditmir Bushati nën presionin e medias pas mbledhjes së komisionit të jashtëm i jep një përgjigje normale për shkresën. Se keni kuptuar rivlerësim të projekteve me OSBE-n, a është kjo një përpjekje për të larguar misionin? OSBE-ja është një organizatë shumë e rëndësishme, ne jemi vendantar, kemi një rol kyç në këtë organizatë, aq më tepër edhe që jemi vendantar NATO dhe kandidat në Bashkimin Evropian. Çdo vit ka një proces rishikimi të prioriteteve apo programeve kryesore të prezencave të OSBE-s kudo ku ato janë. Shqipëria nuk përbën përjashtim dhe ka dakordsi plot jo thjesht me OSBE-n, por edhe me aktorët e tjerë për të pas një prioritizim sa më të mirë të programeve, të projekteve që ka OSBE-ja në Shqipëri. Nuk është një proces që bëhet për herë të parë, thashë rishikimi bëhet çdo vit. Duke të kaluar çështjet e servirura si protokollare të Ministrisë Jashtme në lidhje me OSBE-n, kryeministri Edi Rama është më i drejtë për drejtë në raport me median dhe ndërkombëtarët në përgjithësi dhe ju kundërvjet hapur dhe me gjuhë kërcënuese konstatimeve që i duken të hidhura. Si majoranca, ashtu edhe opozita e kanë kritikuar njëra tjetrin për lidhje me krimin. Më lejoni të them se të dyja palët e bashkëndajnë këtë problem. Është bërë mod këtu në Shqipëri
edhe unë i mirë kuptoj, edhe miqt, edhe partnerët tanë që e kanë përqafuar këtë modë, sepse në fakt është i modë komode që gjithë janë njësoj, të dyja palët kanë faj, kjo është i modë që unë e kam neveritur me kohë, me vakë, dhe të vazhdoj ta neveris. E keni bërë shumë në si punë përfaqësie diplomatike që flisni që ambasadori, këshu ambasadori që flisni, po mimë, ata ambasadorët që ishin dje, që vinë erdhën aty dhe ai ambasadori që i referoni ju kaq shumë në mënyrën më spekulative, si shpjegohet që thot për parimi në luftën kundër krimit dhe drogës ka qenë jashtëzakonshëm? So how many mafia? Sa lider të mafias keni marrë nga rruga? Sa lider të mafias? Mafia leaders? Yeah. Lider të mafias? Po dua të them se sa keni burgosur. You talked about mafia leaders. The mafia leaders are on the other side of Adriatic. Ne nuk kemi lider të mafias në Shqipëri. Liderët e mafias janë në Europë. Ne kemi krimin organizuar të lidhur me të dhe të mos flasim më për mafian kombëtare. Por ju siguroj për një gjë. Dhe e them me bindje plot që nëse do të bënim një skanim moral dhe etik, mos mendoni kurrë që media do të dilte moralisht dhe etikisht më pak e ndotur se sa politika. Shqipëria është një vend më plot emocione, që është bukur për njerëz që vinë nga vendet që nuk janë kaq të emocionuar. Ai e befasuar, pa ndoshta duhet të ulemi pak çakrat edhe emocionet, që kuptohet edhe në politikë. Dhe natyrisht që Shqipëria është mjaft emocionuese, sidomos për një ambasador që e ka njohur atë si fotograf dhe e përcjell në kancelaritë ndërkombëtare si diplomat. Për Ora News, Mimoza Picari, Tiranë.